Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit të shtatë, po e nisim edhe sot emisionin frontal me shumë informacione që kanë përgatitur gazetarët e televizionit të shtatë, mirë po edhe me bisedën në studio dhe lidhje direkte, sigurisht se sot emisionin frontal do ta nisim me ngjarje të rëndë që kanë ndodhur në Vushtrri atje ku një natë me herët ka rënë në Ibër Lepenc një djalë 4 vjeçar, ndërkohë sot gjatë ditës trupi i tij pajtë është gjetur nga pjestarët e FSK-s. Për këtë arsye pjesën parte emisionin frontal do ta nisim me këtë ngjarje të rënd dhe për këtë do të kemi një lidhje direkte edhe me kryetarin e komunës e Vushtris, zotin Ferreti Drizi, për të kuptuar nëse do të ketë mundësi që komuna e Vushtris bashkë me Ibër Lepencin që të gjenë një zgjidhje për shkak se ky rast është i fundit, mirë po ka pasur raste të tjera kur qytetarët kanë humbur jetën në kanalin e Ibër Lepencit, kështu që siç duket komuna e Vushtris ka një plan ose të paktën do ta krijoj një projekt për të ndaluar të tilla ngjarje të rënda të cilat kanë ndodhur. Sigurisht se një ngjarje tjetër ka të bëjë me arrestimin e drejtorit të Visa Metrik, pra i cili është një shtetas turk, realisht ai i ka ikur detyrimeve që kanë ardhur nga procesi gjyqësor. Për këtë arsye, ai është arrestuar kurse në lidhje direkte do ta kemi Flamur Abdullajin që është avokat, për shkak se ky përfaqëson palën e dëmtuar në këtë rast, pra të Visa Metrikut. Kurse në pjesën e tretë të misionit frontal do të flasim me deputetin e Aleancës për Armërinë e Kosovës, zotin Shamseddin Ndreshaj, doktor me profesion, ai ka pasur sot një konferencë për shtyp, ka folur për dështimet në sistemin shëndetësor. Për këtë arsye, do ta zhvillojmë një intervistë me të për të kuptuar më shumë për alarmin që ka ngrej Aleanca për Armërinë e Kosovës për gjendjen e rëndë të shëndetësisë kosovare. Do të kemi edhe shumë informacione të tjera, por para së gjithash titujt kryesor. Doli për të dërguar lopët në Livadë bie në kanalin e Ibër Lepencit gjendet i vdekur 4 vjeçarin nga fshati Akrashtici i Vushtrisë. Kremeran në Gjermani, kosovari nga Mitrovica vret gruan e tij e plagos edhe motrën. Hajnat grabisin shehun e Gjakovës, ja vjedhin 200.000 euro. Arrestohet drejtori i Visa Metriku, dyshohet për veper penale, mos ekzekutim i vendimeve gjyqësore. Pra, këta e në titujt kryesor, mirë po emisionin frontal e nisim pra me ngjarjen e rëndë që ka ndodhur në Vushtrri, atje ku një natë me herët në kanalin e Ibër Lepencit ka rënë një 4 vjeçar, e me pas trupin e tij e kanë marrur ujra të rëmbyshme aty dhe gjatë gjithë ditës dje, mirë po dhe sot është kërkuar. Kurse sot në mesditë, FSK-ja ka arritur ta gjej trupin e pajet të 4 vjeçarit. Shenja që tentoi të shpëton të jetën janë ende prezente. 4 vjeçari gjatë kulotjes së baktive pas ditën e së hënës rëshqiti në kanalin e Ibër Lepencit në fshatin Akashticë së Vushtrisë. E kushëriri 12 vjeçar, i cili ishte me të gjatë asaj kohë, ju deshën disa orë që t'u tregon të familjarve për rastin. Më pak se 24 orë pas ju raportua i zhdukur, trupi i 4 vjeçarit u gjet në fshatin Bukosh nga ekipet e kërkim shpëtimit të forcave të sigurisë së Kosovës. E në vendin e ngjarjes prezent ishin edhe policia e Kosovës, zjarfiksit e mjekësia ligjore. Nga aty u konstatua edhe vdekja 4 vjeçarit. Rreth orës 12 nisite kërkim shpëtimit, ka dhe të forcës sigurisë dhe nisive tjera relevante të cilat kanë qenë të angazhuara në operacionin e kërkimit fëmijës 4 vjeçar, është gjetë pra nga nisite kërkimit pa shenjë jete. Tashmë në vend ngjarjes ndodhen nisit kompetente policore për shi dhe prokurorin e çështjes, i cili tashmë veç ka urdhëruar që trupi pa jete i fëmijës të dërgohet në institutin e mjekësisë ligjore për obduksion. Pas gjetjes së trupit, gjendja emocionale e prindërve ishte e rëndë. Gjendja familjarëve nuk është mirë, sinqerisht. Më u trash për momentin me infuziona, dhëndrët që ashtu dëma dhëndë është totalisht i humbën, shtu, po më nuk në mjë full, natë mundin të jam edhe do një pështetë zotët, s'kejmë. Krasniqi apelon edhe të këqytetarët për kujdes. E, unë kisha me apelu të gjithë. Të gjithë, bile si do mos të këto familje, të nana të unë, të babalar të unë, të kini kujdes. Ky shku, ka marrë zoti, mirë po familje është e cila i vun pasoja të sëmë.
i ha gjithmonë brengë të njëtën. Brenda një muaj, dy persona humbën jetën në kanalin e Ibër-Lepencit. Pikrisht për të diskutuar për këtë ngjarje të rëndë që ka ndodhur në Vushtrre, mirë po kjo nuk ka qenë rasti i fundit, ka pasur raste të tjera kur qytetarët kanë humbur jetën në kanalin e Ibër-Lepencit, i cili kalon përmes Vushtrrisë dhe shkon deri në Obileq. Tash do të lidhem direkt me kryetarin e komunës së Vushtrrisë, zotin Ferit Idrizi. Përshëndetje zoti Idrizi. Përshëndetje zotin. Faleminderit shumë që pranuat të jeni pjesë e misionit frontal për të diskutuar për një ngjarje të rëndë e di që ju ka prekur edhe ju humbja jetës së katërvjeçarit në kanalin e Ibër-Lepencit. Po, vërtet është një ngjarje shumë e rëndë, një ngjarje që na ka tronditur humbja jetës së vogëlufit katërvjeçar në kanalin e Ibër-Lepencit dhe kanali i Ibër-Lepencit ka ditë që shpesh herë me marrë jetra e banorëve të Vushtrrisë, veçanërisht të fëmijëve dhe kjo për neve është një vërtet një lajm shumë i rëndë. Në këtë rast ne i shprehim gëzimet e mia të thella familjes së voglushit, duke ndarë gjithë një dhimbjen me ta, sepse vërtet është një moment shumë i rëndë për jo vetëm për familjen, po edhe për neve. Sigurisht pra një rast shumë i rëndë, na ka prekur të gjithëve kur kemi dëgjuar për këtë dashmë tepër kur jemi të detyruar të raportojmë për humbjen e jetës së një katërvjeçari në rrethana të tilla. Mirë, po një pyetje që bëhet është a ka mundësi që eventualisht pra të jetë ndonjë projekt qoftë i komunës së Vushtrrisë apo edhe i Ibër-Lepencit që të mos ketë raste të tilla për shkak se përmendet edhe ju, folëm edhe na më herët që ka pasur edhe më herët raste kur qytetarët kanë humbur jetën në këtë kanal. Po, tash, kjo që ka ndodhë, do me thonë nuk thejtë prapa, neve në mbetet me ndodhë dhimbje në thellë dhe në i shprejnë guslinë e familjes, ndërka që unë me do të që në takim në nesëm që e kam me zotin Mujka, që e kom planifikun takimin në ora 10, për me nënshru marveshjen e bashkëfinancimit për ujitjen e tokave në sistemin e ujitjes, do të afuti në agendë, do me thonë edhe mënyre në sigurimit e kanolit e Ibër-Lepencit që kalon në përkomunën e Vushtrrisë. Me këtë rast, unë e shprej gatishmërinë time si kryetari komunës e Vushtrrisë që ti përgjigjem kompanisë e Ibër-Lepencit edhe me mjetet financiare, pra edhe për mes formës e bashkëfinancimit mënyrë që ta gjemi në zgjedhje se vërtet ky kanal për aqë sa ka rëndësi në jashtëzakonshme u bëa dhe një kanal që vërtet po na lëndon rand, sidomos rasti i fundit me humbjen e jetës së këtij voglushi katërvjeçar. Pse është aq i rrezikshëm ky kanal, domethënë pse kaq lehtë humbin jetën qytetarët? Po tash në bazë katoj na kanë thonë edhe këto autoritetet që merren me këtë pushë janë kompetentë, domethënë se vetë pozita në formë të koritës e kanalit po shumë e rrezikshme se nuk ka mundësi me dalë prej tij, andaj është edhe uji shumë i ftohtë që bëron nga lumi i Ibër, që është shumë i ftohtë dhe kjo duhet gjithë të na duhet ta gjejmë një zgjidhje dhe ta bëjmë sigurimin e kanalit veçanërisht në ato pjesë ku janë vend banimet dhe ku fëmijët frekuentojnë më shumë. Ju jeni në Gjermani në një udhëtim zyrtar, mirë po besoj që keni pas rast të bisedoni edhe me familjarët e viktimës dhe me të tjerë dhe të merrni çështën nga Gjermania, pra me këtë rast të rëndë që ka ndodhur në komunën tuaj. Po, janë shumë keq që në këtë moment jam duke u kthyer, domethënë nga një vizitë zyrtare që e pata në komunën e profilit të Ingjenit me festën e kryetarit të komunës Kaçi Afishër, do me thonë që rrëtë të batin Vitenbergut, ku patëm një vizit zyrtare dhe i takuam edhe disa biznese gjermane, krejt me qëllim që ato të ofrën në komunë në Vushtrrisë për investimet direkte, për investimet e huaja direkte. Po, këtë lajmë që e mora tani kërë vërtet me tronditje, unë e dëgjova edhe ma heret për me zyrtarve komunal të cilet me njoftun, po deri vo nuk është boj ditur emri dhe disa të dhona tash të mojve që to e dimi dhe me njëherë nga komune e Vushtrrisë kanë shku edhe zavendësi e më bashkë me drejtorin e emergjensave kanë dalë në vendin e ngjarjes, do me thonë të kanoni diri sa është urgjet viktima e bashkë me ekipin e drejtorisë për emergjensave të zjartikësave. Mirë, zotë Idrizi, falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit frontal, uroj që hera tjera të dëgjohemi për lajme të mira, jo për të tilla lajme.
Faleminderit dhe unë po ashtu lutem të kemi lajme të mira. Faleminderit për respekt. Ishim në lidhje direkte pra me kryetarin e komunës Vushtrrez, që folëm për një rast të rënd që ka ndodhur në këtë komunë. Mirë, po do të raportojmë edhe për një rast tjetër që ka ndodhur në Gjermani, mirë, po ka të bëjë me vrasjen e një 28 vjeçare, e cila u provua nga jeta nga ish bashkëshorti i saj të shtunën në Gjermani. Ish bashkëshorti goditi me thikje të mira bekën dhe plagët e marra kanë qenë fatale për jetën e saj. Viktima ka lënë pas vetës tre fëmijë. Sipas mediumit lokal gjerman, Dorasi ishte vetë dorëzuar në polici pas rastit. Në lidhje me këtë ngjarje kanë folur edhe familjarët e viktimës. Në një përgjigje për gazetën Express, pra familjari i viktimës deklaroi se 28 vjeçaria, ku të fundit ishte ndarë me burrin e saj 37 vjeçar dhe se njëti vazhdimisht kishte ushtruar dhundaj saj. Në momentin kritike ai tha se viktima kishte qenë me motrën e saj, e cila po ashtu është plagosur me thikë në dorë nga i dyshuari. E ka vrarë në sytë e motrës, motrën 18 vjeçare ka plagosur. Në tentim për të ndalë dhunën, e ka plagosur edhe atë, ka thënë familjari i viktimës. Autopsia dhe hetimet janë në vazhdimsi, kurse i dyshuari për vrasjen tashmë ndodhet në paraburgim. Vazhdojmë emisionin frontal me informacione të tjera dhe flasim për një vjedhje të rëndë që ka ndodhur në shtëpinë e shehut të Gjakovës. Atje hajnat kanë depërtuar brenda shtëpisë së tij dhe kanë vjedhur një sasi të madhe parash, mirë po edhe soliari. Numri i vizitorëve është i lartë çdo ditë. Kryesisht besimtarët nga Teqja Madhe në Gjakovë nuk dalin pa lënë një shumë të parave me shpresën se ato do të shkojnë për bamirësi. Këto të holla që ishin mbledhur ndër vite, ruheshin në shtëpinë e shehut Musa Shehu, por duket se streha e tij nuk ishte aq e sigurt pasi një shumë e majme e tyre u raportuan të vjedhura të hënën e 22 majit. Nga shtëpia e shehut të Teqës së Madhe në Gjakovë, dyshohet se janë vjedhur rreth 200.000 euro parate gatshme dhe stoliare. Të gjitha këto para, sipas dërvishit të kësaj teqeje, Faik Dota, ishin grumbulluar me një qëllim. Gjitha këto mjete, që thash, janë dhënë nga shehu, mos përsëritem, nga familjarët e tij, nga djerëza aty, nga djerëza besimtarëve të vendi. Po varësisht jo vetëm të vendi, po të gjithë besimtarëve janë që të si të rindërtohet ajo teqe që në mënyrë dhunshme është shkatru dhe është ekzekutu. Familjarët e shehut nuk pranuan të flasin para kamerës me qëllim që të mos dëmtohen hetimet. Megjithatë, bën të ditur se në mesin atyre parave kishte edhe kursimet të familjes. Lidhur me këtë rast, është njoftuar edhe policia e Kosovës. Sipas ankuesit, parat të cilat dyshohet se janë vjedhur kanë qenë donacion edhe mjetet që janë dhënë për bamirësi në një objekt fetar. Jo, deri në këtë fazë të hetimit ende nuk kemi të dyshuar, jemi në fazën e mbledhjes së hetimeve dhe në mbledhjen e dëshmive, më falni, edhe në fazën fillestare. Për rastin i cili po cilësohet si vjedhje e rëndë, po vazhdojnë hetimet edhe nga prokuroria. Kurse Prokuroria Themelore në Prishtinë ka bërë me dije se drejtori i Visa Matrix u është ndaluar për 48 orë në kuadër të veprimeve hetimore lidhur me rastin e Visa Matrix. Ai dyshohet për veprën penale mos ekzekutim i vendimeve gjyqësore. Prokuroria Themelore në Prishtinë njofton opinionin publik se në kuadër të ndërmarrjes së veprimeve hetimore lidhur me rastin Visa Matrix, Prokuroria e Shtetit sot pas marrjes së deklaratës nga i pandehuri S.U. Shtetas Turk, drejtori këti subjekti me aktvendim mbi ndalimin e ka ndaluar të njëjtin në kozgjatje për 28 orësh për shkak të veprës penale mos ekzekutim i vendimeve gjyqësore, thuhet në njoftim. Gjithashtu, njoftohet se brenda fatit ligjor, prokurori i qështjes ndaj të njëjtit do të ndërmarë veprimet të mëtejme ligjore, derisa e bërë ditur se lidhur me këtë rast janë duke zhvilluar hetime deri në epilogun përfundimtar të kësaj qështje penale, thuhet në njoftimin e prokurisë themelore të Prishtinës.
Mbase gjithçka do të kalonte në hesh si sa i përket viza me trikut, nëse nuk do të kishte një angazhim të avokatit Flamur Abdullahi, i cili e ka paditur në gjykat pikrisht pronarin ose drejtorin e kësaj pra viza me trik në Prishtinë, kurse tash në lidhje direkte kam pikrisht Flamur Abdullahi. Përshëndetje Flamur. Përshëndetje. Faleminderit shumë që pranuat jeni pjesë e emisionit frontal, dhe do të diskutojmë pikrisht për fillimisht për problemin me viza me trik, se ju të gjithë qytetarët kanë pasur rastin të jenë viktimë, nëse mund të themi, e këtij procesi. Për këtë arsye fillimisht t'ju tregojmë shikuesve çka është problemi me viza me trik. Faleminderit për juve për ftesën. Një sqarim paraprake, unë nuk kam kallëzimin penal apo çështën në raport me çështën penale, nuk e kam iniciuar gjykatat, e kanë bërë disa reporter. Mirë po, unë e kam bërë propozimin për mas sigurimi dhe padin kolektive. Problemi që ndronë në faktin që viza me trik ka tarifuar një shërbim cilin e ka proklamuar që është shërbim shtes, një shërbim i zgjatshëm. Në realitet ka qenë shërbim i detyrushëm për pages, dhe ka qenë, unë kam konstituar që është pages e lartë, pagesa për 30 euro, për të kthyer pasaportën në shtëpi brenda Kosovës. Për më tepër, kjo pagesë është aplikuar për gjithë antarët e çdo familje, pavarësisht ata qenë 3-5 persona, për secilin veçanësh është tarifuar nga 30 euro. Pasi që unë aplikova për vizë dhe u aplikua njëjtë ndaj meje, unë i shfrytëzova rrugë ligjore që të bëj kërkesë për mas sigurimi, në mënyrë që gjykata të ndaloj këtë praktikë, dhe pastaj bëra edhe padinë kolektive që të kërkojmë kthimin e mjeteve për gjithë qytetarët që kanë bërë atë pagesë të padrejtë, të paligjshme. Po, e si ka pas mundësi të funksionojë kjo deri tash, ndonëse nuk ka qenë një detyrim që është dashur ta bëjnë qytetarët e Kosovës, ndërkohë janë detyruar. Si ka funksionuar kjo? Po shisha, nuk është që kanë zgjedhë çfarë të paguajnë dhe çfarë jo. Dhe gjithasë të kemi paguar sepse ka qenë kusht. E pas nevojë për viza, njerëzit mënyra që është bë në një formë që në fillim, pasi që ke apliku, kur ke shku me apliku për vizë, ata të kanë dhënë një formë ku t'i ja ke dhënë adresën dhe të kanë thënë që duhet me pagu, se përndryshe nuk mundet me u procesu aplikimi për vizë. Pastaj, masi që kanë bënë ankesën në agjencionin në Departamentin për mbrojtjen e konsumatorit, ata këtë formë kanë kalu online. Kështu që i kanë marrë në avans pagesën e postës, siç është dokumentu nga disa media kjo mënyrë pagesës. Njerëzit nuk kanë mujtë me refuzu, sepse kanë dashur të marrë një vizë dhe se cili person për 30 euro të edit izolimin e Kosovës për periudën e pas luftës, se cili person i ka pagu, kështu që është e kuptueshme në një aspekt. Por, ka shpresë se të gjitha ata personat të cilët i kanë pagu, tash do t'ju kthejnë këto para për shkak të padisë që është ngritur ndaj viza me trik. Unë shpresoj që në një periudhë, jo shumë gjatë, gjykata do të caktoj seancën dëgjimore, seancat duhet mbahen, gjitha si pas ligjit, duhet të respektohen procedurat, dhe aty ne do të kërkojmë kthimin e të gjitha mjeteve. Allo? Po, jem duke i dëgjuar, ndonë se fotografijet të më vjen, e pasere, po, në rregull është. Po, ta një thirrje, me qenë se edhe shojnë shumë garantë edhe ata që kanë qenë të dëmtuar nga viza me trik, presin diçka që t'ju thënë jo, sa i përket mundësisë që paratë ju kthehen, megjithatë, sepse flitet është një pagesë për 30 euro, mirë po, në total mund të jetë një shifër shumë e lartë. Në total konsideroj që mund të jenë ndoshta shifra shkon në miliona, për arsye se shumë qytetarë kanë aplikuar për viza, po isha duke thënë që kërkesën do ta bëjmë para gjykatës komerciale, që kthimi bëhet për gjithë qytetarët dhe do të shihet mundësia e administrimit të padisë kolektive. Unë do të jem i angazhuar këtë çështje siç kam qenë prej fillimit, kështu që mbetet shohim edhe mediat patjetër të njoftojmë për ngjarjet e radhës, për gjitha veprimet që marrim na dhe që marr gjykata. Dhe ju falenderojmë për angazhimin e madh që keni dhënë lidhje me këtë çështje, sepse tema e vizave gjithmonë ka qenë tema e nxehtë në vendin tonë. Uroj që të me një janar të merë fond kjo çështja e vizave dhe mos kenë probleme as me viza me trik, po as me viza, për shkak se nga një janar shpresohet që qytetarët do të mund të lëvizin. Mirë, po sot ka pasur një veprim nga Prokuria Themelore e Prishtinës, se cila ka arrestuar drejtorin e viza me trik Shtetas Turk. Nuk e dini se keni pritur që të ndodhë kjo?
Unë jem njoftu nga media që është dërzu edhe kalzimi penal edhe kom prit që të reagoj prokuroria. Sot e poshtë është arrestu drejtori, drejtori është arrestu në cilësi të përfasusit juridik, du me thonë përfasusit të personit juridik. Në Kosovë është një ligj që determinon përgjegjësin penale për personat juridik. Përgjegjësia penale shkrihet në përfasusin, që ligje quhen personi përgjegjës. Çdo veprim që e bën një kompani, një OJQ, çfarë do rregullimi juridik që ka, që njihim si persona juridik, përgjegjësinë për ato veprime e merr personi përgjegjës që është zakonisht drejtori ekzekutiv. Po. Kështu që për atë arsye legjërisht është marrë në është ndaluar përfasuesi, personi përgjegjës, i cili do të sqaroj, unë nuk dua ta komentoj pjesën tjetër për arsye se lënda është në hetime dhe nuk dua të ndikoj në asnjë formë lidhje me lëndën. Ju gjatë punës dhe angazhimit tuaj si avokat në këtë rast, besoj që keni pas kontakt dhe informacione edhe nga klientët, nga qytetarët të ndryshëm, të cilët ju përmendet një shumë në total me miliona euro, nëse ju dëgjova mirë, që është një shumë e lartë mirë, po më intereson thjesht për shembull ndonjë qytetar që vetë, domethënë, është detyruar të paguajë për këtë shërbim. Jam kontaktu për shumë njerëzve, për shumë qytetarëve që janë të gjithashtu të dëmtuar nga këto tarifa. Ka pasur shërbime të ndryshme. Për shembull, gjatë kohës së vjetorit, gjatë vitit të ri, gjatë periudhave të festave, janë tarifu qytetarët për një lloj shërbimi i quajtur prime time, i cili ka qenë 60 euro. Dhe këtë e kanë kuptuar vetëm pasi kanë shkuar të aplikojnë. Shumë prej tyre mund mos si kënë pasur edhe mjetet me vete dhe janë detyruar që t'i siguroj. Mirë po kanë qenë tarifat befasishme, cilat nuk kanë qenë planifikuar nga qytetarët dhe nuk kanë qenë njoftuara në asnjë formë nga Vizavetriku. Mendoj, arsyeja pse mendoj që vlera e dëmit është e madhe, për shkak të e ditë që shumë qytetarë kanë aplikuar për viza turistike nëpërmjet kësaj kompanie vitin e fundit. Shumë nga shokë, nga familjarët, kanë të regu që po marrin viza dhe vetë kur kam apliku për vizë, ka pasur një numër spokët për 30 personave në atë gjatë asaj orë kur unë kam qenë duke apliku. Kështu që një kalkulim i para gjykuar të gënë që vlera dhe tjetë e madhe e damit. Po, sigurisht dame është shumë e madhe, mirë, po është qëtësimi se si ka operu kjo, dhe më dhonë, a duhet dikush t'i kontrolloj, për shkak këtë rast vizametrikun, ose tjerë t'i kontrolloj, dhe më dhe se si i mashtrojnë konsumatorët, si i detyrojnë të paguajnë, a duhet, është një institucion mito që duhet t'i kontrolloj? Parimisht, unë mendoj se gjdo kompani që vepron Kosovë, i din ligjet e Kosovës, duhet i di ligjet e Kosovës, dhe duhet t'a di që ka institucione që në rastet caktuara e mbikëshyrin. Mirë po, unë nuk mendoj se ne duhet bëhemi shtetë policorë dhe paraprakisht të kontrollojmë, të hulumtojmë, të investigojmë se qëfar përbënë së cila kompani. Mirë po, në momentin kër ka ankesa, atëherë ngritet një flamur i kuq që thojmë. Dhe atëherë është nevojshme që kompani të inspektohen e tjerë. Për dire sa, nuk ka ankesa ndaj një kompanije, nuk e shoh që në tarmën ne si shtetë duhet të rrimë ashtu si polis mbi kryes, se çfarë po bëni se mos po shkon në ligjin. Mirpo, si në rastin e Vizametrikut, nuk jam i vetmi, ndoshta jam i pari që e kam ngritur si çështje, edhe që i kam vazhduar procedurën në gjykat. Mirpo, është folë që janë diku në rreth 120 ankesa në ministri. Kështu që kjo i bën thirrje ministrisë që të bëj investigimin ndaj Vizametrikut ose çfarëdo kompanie tjetër. Na kemi asgjë personale me kompaninë, na kemi çështjen e kemi ngritë ndaj një procesi, kështu që pavarësisht kush është. Kompania tash nuk është duke punuar, nuk është duke funksionuar. Nuk kam informacion të tillë, mendoj se janë duke funksionuar, ndërkohë janë duke prej se e kanë pranuar vendimin e shkallës dytë, me sa ka marrë informacion, janë duke zbatuar vendimin dhe nuk janë duke tarifuar pjesën e postës. Unë mendoj se janë duke punuar edhe duhet punojnë, nuk ka arsye të mos punojnë. Por arsyeja pra që është arrestuar dhe vepra penale me cilën ngarkohet shteti si turk, që është drejtuesi i kësaj kompanie, është mos ekzekutim i vendimeve gjyqësore. Po, nuk kam informacion që ata ta kenë ndalë punën, edhe nuk e shoh të arsyeshme që ata të ndalin punën. Po. Sidia jam i qartë. Kjo është një çështje që
personi përgjegjës i kompanisë duhet paraqitet dhe të ja përgjigje para institucioneve kompetente në Kosovë. Mirë po, kompania me operimin e vetë, mendoj se duhet ta vazhdoj punën vetëm se duhet ta respektoj vendimin e gjykatës. Mirë Flamurën, të falenderoj shumë që ishe pjesë e misionit frontal. Faleminderit juve. Ndërkohë emisionin frontale vazhdojmë me informacionet të tjera dhe flasim për betimin e kryetarëve të katër komunave në veri të Kosovës. Realisht Mitrovica vetëm e ka përfunduar këtë proces, mirë po kanë mbetur edhe tri komunat të tjera. Për ndryshe, pra të ejten pritet të kryen betimin Ilir Peci si zyrtar kryetar i ri i Zveçanit dhe Izmir Zeqiri si kryetar i ri i Zupin Potokut. Peci e Zeqiri procedurën e betimit do ta bëjnë në orën 10 në objekte publike, këtë e ka konfirmuar zyrtari PDK-s Betim Gjoshi. Të dy kryetarët e ri janë kandidatë e Partisë Demokratike të Kosovës, që kanë fituar me më së shumti vota në Zveçanë, Zubin Potok në zgjedhjet e 23 prillit, që e karakterizuan me dalje të ulët të pjesëmarrjes në votime. Veriu i Kosovës kthehem në qendër të Kosovës, me konkretisht në Prishtinë, për të raportuar për një vizitë të rëndësishme që ka ndodhur sot në Prishtinë. Pra, Ministri i Mbretërisë së Bashkuar, pra, ka qëndruar në Kosovë, ka takuar kryerët të shtetit dhe ka konfirmuar se ushtarët britanik do të qëndrojnë në vend edhe për 3 vjet të tjera. Fiks në kohën që ishte paralajmëruar, arriti në presidencë. E në zyrën e saj, Presidentja Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, priti në takim Ministrin për Forcat e Armatosura të Mbretërisë së Bashkuar, James Hippy. Takimi u mbajt me dyert të mbyllura e mediat u lejuan të marrin vetëm pamje. Por Ministri për Forcat e Armatosura të Mbretërisë së Bashkuar, James Hippy, do të zhvillonte edhe një takim tjetër. Në ndërtesën e qeverisë së Kosovës, atë po e priste edhe Kryeministri i vendit Albin Kurti. Edhe këto takimi u mbajt me dyert të mbyllura e ndaras. Por pas takimit, Ministri Hippy u deklarua për media ku u bëri të ditur se do të vazhdoj qëndrimi i trupave britanike edhe për 3 vite në Kosovë. Delighted to be here in Kosovo today. Jam shumë i kënaqur që jam këtu në Kosovë sot. Sapo kam pasur takime të shkëlqyeshme me presidentin dhe kryeministrin. Marrëdhëniet tona janë të qëndrueshme. Ne kemi qenë këtu nga viti 1999 dhe ju kemi mbështetur juve në çdo hap të rrugës që nga atëherë. Mbretëria e Bashkuar do të vazhdojë prezencën në KFOR për edhe 3 vjet. Kjo si shenjë mbështetje për sigurinë, suverenitetin tuaj dhe lirinë. To announce that the United Kingdom will extend its presence. Në këto takime, Hippy bëri të ditur se kanë diskutuar edhe për sigurinë në vend. Ka sfida, sigurisht që ka, por jemi shumë të qartë në pozicionin që lidhet me sfidat e sigurisë këtu dhe do të vazhdojmë të punojmë me ju për të zgjidhur problemet e sigurisë që ekzistojnë dhe do të sigurohemi që do të jeni të lirë dhe të sigurt në kufijtë tuaj. Edhe një ditë më parë, krerët e shtetit kanë zhvilluar takime me senatorët amerikan. Flasim tash për kryetarin e kuvendit të Kosovës, Glauko Njufca, për të cilin dy ditë më herët të shtatë ka raportuar se ai do ta ketë rrogën më shumë se 3000 euro. Madje bie që do ta ketë rrogën më shumë se sa presidenti i Republikës së Kosovës, e po ashtu edhe kryeministri i vendit. Kurse sot Glauko Njufca është pyetur për këtë çështje, mirë po ai ka thënë se një gjë e tillë nuk do të ndodhë. Paga kryetarit të kuvendit në fund të muajit mund të pësoj një ndryshim, jo për të keq, por për të mirë. Kjo pasi disa shtesa prej qindra eurove i takoj në bazë rregullore së re të kuvendit, kur ato llogariten së bashku me pagën bazë, i bie që Konjufca të marrë mbi 3000 euro. Në mbledhjen e kryesisë ka abstenuar ndërsa tani krye parlamentari po del kundër që t'i gëzoj këto shtesa. Kjo është arsyeja pse nuk votova. Ja shpjegova që çdo shtesë në kuvendin e Kosovës që e kalon 30% që është e paletshme. Unë besoj që kjo nuk do të zbatohet nga ona institucioneve tona të financave. Që paga kryetarit mbetet ajo që është me ligjin e pagave, është pagë e zbritur
për së paku një 500 ose 600 euro. Madje Konjuca i siguron të gjithë se sa është ai në krye të kuvendit nuk do t'i lejojë këtë ndryshime. Këto veprime nuk marr mendja që do të bëhen në kuvendin e Kosovës. Unë në spoku nuk do t'a lejoj. Është 47% për reprodacim të kuvendit të Kosovës? Jo, ato janë të paletshme. Ato janë të paletshme, ato është munduar ndoshta administrata me i akomodu si pas vendimit që ka morë kryesia. Kreu legislativit një pyetje pati edhe për vendet e Quintit, sa i përket qëndrimit të tyre për asociacionin. Unë e kom dëgju vendet e Quintit që kanë thënë që nuk ka asociacion pa u kthy sërb në institucionin. Letë nga tregujnë, a e kanë ndryshu këtë qëndrim vendet e Quintit a jo, një lukë. Ndërsa një punë e madhe si pas Konjusës është bërë në përgaditin e padis ndaj Serbisë për gjenocid, ku telashe po o dalin vetëm në aspektin procedural. Mëraj që kemi arë dërit e një korniz shumë profesionale edhe me njështë ma të thirën botërur për këtë qështje. Po qështet procedurale nuk janë as pak leta, me thënë të drejten, sa i përket të drejtës të Kosovës edhe mundësisë së saj për me apliku dhe për me dorëzu një padi në institucionet përkohëse. Si pas kryetarit të kuvendit, marrëveshja arritur në orë mes Kosovës dhe Serbisë nuk duhet të ketë kushtëzime. Madje si pas ti duhet filluar zbatimi saj qysh nga neni 2, ku të dyja shtetet janë njohin suverenitetin njëra tjetrës. Dhe si duket, qeveria e Kosovës duke merru shumë me dialogun me Serbinë, ka lënë anash probleme të tjera me të cilët ballafaqohen qytetarët e Kosovës, dhe ajo më kryesorja është shëndetësia, e cila nuk është në nivelin më të mirë të mundshëm. Për këtë arsye ka alarmuar sot edhe Alianca për Armërinë e Kosovës, konkretisht deputeti i këtij subjekti politik Shemseddin Ndreshaj. Për këtë arsye na tash do të realizojmë një intervistë me të për të kuptuar se cili është shqetësimi i Aliancës për Armërinë e Kosovës sa i përket gjendjes së shëndetësisë kosovare. Po e kaloj linjen te kolegja ime Elena. Përshëndetje Arsen, për juve dhe për të gjithë shikuesit e televizionit të shtatë. Atëherë unë pranë vetës kam deputetin Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, zotrin Shemseddin Ndreshaj, me të cilën do të realizoj një intervistë me të, pasi që gjatë kësaj të martë, zotri Ndreshaj ka mbajtur edhe një konferencë për media lidhur me situatën me të cilën gjendet shëndetësia në vend. Zotri Ndreshaj, faleminderit shumë edhe njëherë për kohën. Faleminderit juve. Atëherë mund të na tregoni pak më shumë detaje me situatën që gjendet pra shëndetësia në Kosovë, cilat janë sfidat e stafit mjekësor ashtu? Po, dëgjojmë një deri me tash, shëndetësia vërtet ka pas disa periudhe të rramjes në aspektin menagerial, në veçanti këtë kohë në fundit, dhe praktikisht situata me shërbimin shëndetësore nuk është mirë, kemi mjaft sfidat të cilat kërkojnë një intervenim urgent për të menazuar si duhet në përmjërshë populatë e gjerë të ketë shërbimit adekuate. Shqetësuar se përmbetët fakti që dhe shumë mjek dhe stafi mjekësor për largohen nga Kosova, në këtë rast ta mundini të nara vetëni disa prej arsyeve pse mjek të po detyruan që ta lëshonë Kosovën? Realisht në odën e mjekve ne kemi një formular të cilë mjek të plëtsojnë para se të kërkojnë tërheqin e licences, dhe aty të listuara janë disa prej arsyeve, dominojnë pakrasia me pagën, kushtet e punës dhe edukimi adekuat. Në këtë rast, a mundi na të tregoni më shumë në lidhje me ligjin për shëndetësinë pasi që ka qenë në agjetën legjislative, mirë po në këtë rast nuk është përmbyll asnjëherë? Po, ligji për shëndetësi vërtet ka qenë 2-3 herë në agjendën legjislative dhe edhe në qeverisjet paraprake edhe në këtë qeverisje, dy herë është larguar nga agjenda legjislative vitin e kaluar dhe këtë vit tash është postuar për më vonë. Është një ligj i madh, është një ligj bazik për vendin dhe është një ligj i cili shumë çka zgjidh. Ndoshta do ta kish zgjidhur edhe problemin e migrimit e mjekëve dhe infermierëve nga vendi. Ju e dini që vetë vitin e kaluar aty kundër 640 infermierë kanë shumë vendin dhe ndërsa vesh këtë vetë që nga fillimi i pra 3 mujtë e partë të këti vitit 104.000 kanë dalë, ndërsa kapacitetet edukuse dhe prodhuse të Universitetit të Prishtinës, Hasan Prishtina, konkretisht Fakultetit të Mjekësis, janë dikun rreth 120 deri në 200 kuadrove mrenda vitit.
Në këtë rast po mbetet shqetësuese edhe mungesa e barnave esenciale. Çka mendoni se duhet të veprohet lidhur me këtë që të paktën të mos kemi mungesë të barnave esenciale, pasi që po kemi mungesë të stafit mjekësor? Kjo qeveri kur ka në pushtet, ka në premtimin që do të përmbush listën esenciale të barnave, çka kanë kuptuar që se cili barn do të jetë 365 ditë në ofertë për pacientin. Realisht kjo nuk ka ndodhur deri më sot. Lista esenciale e barnave dhe mos përmbushja e saj ka qenë brengë edhe ma herët, pra rrallë herë ka kalu 70% në total dhe atë kryesisht për barnet të saktuara, ndërsa shërbimet bazike kanë pas ngjecje, kanë pas përmbushje edhe më të vogël. Po, për të zbutur pak a shumë situatën që shëndetësia pra gjendet në këtë situatë që është këtu në Kosovë, çka mendoni se duhet të veprohet nga ana e qeverisë? Së parit, shëndësia duhet të shëndrohet në prioritet menaxherial dhe prioritet buxhetor. Pra do të duhet që të ketë para dhe njëkohësisht të ketë përkushtim. Në atë mënyrë që të intervenohet në mënyrë rrënjësore në organizimin e shëndësisë, që qytetari i vendit të ketë shërbimin adekuat dhe në kohë. Pasi që ju falet edhe për menaxhimin e situatës, në këtë rast si e komentoni këta, sa ka arritur të menaxhohet? Realisht, menaxhimi deri më sot më lën shumë çka për të dëshëruar. Edhe në këtë rast ju njëna prej sfidave që e keni përmend në konferencë ka qenë edhe mungesa e trajnimeve të stafit mjekësor. Çka duhet bëhet nga ana e qeverisë për mungesën e trajnimeve? Shumë e vërtet, një pjesë e madhe e stafit që po na ik jashtë, pra që kanë dhënë specializimet, janë larguar për shkak të pak knaqësis lidhëm me cilësin e ofrimit të specializimeve. Edhe pasi të kryet specializimi, stafi ka nevoj për edukim të vazhdushëm, pra dhe për trajnim e shtes, në atë mënyrë që intervenimit të cilat kryhe njashtë vendit të mund të kryhe në vend. Është vërtet që ka pas disa programe të cilat të shtëntuar që të implementohen, por fatkesisht ka ngel vetëm iniciativa fillestare dhe kur njësa nuk është përmbyllë. Herë në fundit, ju e dini patëm rastin me këtë Komisionin për menaxhimin e shëndësisë të udhëhequr nga Kryeministri, i cili e prezentoi me të madhe prurjen e mjekëve nga jashtë që t'i trajnoi mjekëtan që i kemi mërënda, mirë po dhe prej asaj nuk dori asgjë, praktikisht mbeti vetëm si iniciativë. Mirë po, këto trajnimet cilat stafi mjekësor është i detyruar të mbaj, sa janë të nevojshme për ta gjatë realizimit të profesionit të tyre, mirë po, edhe sa janë të kushtueshme, apo kanë ndonjë ndihmë nga qeveria? Po, kështu, sa i përket këtyre trajnimeve të cilat ju përmendni, ato janë trajnime të cilat i takojnë kryesisht sektorit profesional, pra do të thotë është një pjesë e trajnimeve që nën kupton grumbullimin e pikëve për akreditim, dhe është një pjesë tjetër që nën kupton perfeksionimin e ekspertëve mjekësor. Këtu ne qalojmë, pra qalojmë tek e dyta përndryshe, sa i përket akreditimit personal të stafit profesional mjekësor, nuk qëndrojmë keq për shkak se ka aktivitete të ndryshme të cilat i lejojnë stafit të përkushtuar që të krijojë grumbullon sasinë mjaftuar të pikëve që të akreditohet. Problemi qëndron në akreditimin, në vërtet në edukimin shtes profesional për intervenimet të caktuara në veçanti nga lëmit invazive, si është si që janë lëmit e kirurgjisë dhe lëmit tjera invazive, ku kërkohet vërtet një edukim shtes, një shkatësi e cila fitohet me kalimin e kohës dhe për ato intervenimet e cilat kërësisht nuk kryen e vend, por duhet të dërgojmë jashtë. Kur jemi duke folë për stafin mjekësor, në këtë rast, a mundim na tregu më shumë rreth kushteve të tyre, të cilat punojnë, pra duke ditë që janë edhe në mungesë të stafit? Po, kushtet realisht nuk janë të mira, në veçanti për stafin infermieror, është numri i vogël i stafit, është numri i madh i pacientëve, është një lodhje, pastaj kemi një situatë të cila edhe më tepër ka rënduar këtë problem, është problemi i diskreditimit të paktin të infermierëve, pra do thotë infermierët praktikisht nuk kanë përjetuar ndonjë rritje. Të njëjtin fat, vërtet e kanë edhe stafi universitar, pra kemi të bëjmë me paga të cilat vërtet lejohet se nuk janë dinjitoze, por janë ofenduese për
profesorët të universitetit, asistentë të universitetit, infermierët, pasaj puna gjatë orarit të zgjatur për vikende, pra ajo nuk pagut si ore rregullt. Njëkohësisht stafi mjekësor si tërësi është i diskriminuar në raport me të ardhurat bazuar në atë se nuk ka, nuk llogaritet përvoja punës, pastaj nuk llogaritet rrezikshmëria në punë. Këto janë fakte të cilat e rrisin paknaqësinë në raport me punën dhe njëkohësisht rrisin mundësinë e ikjes jashtë vendit. Por si duhet parandaluar ikja e stafit mjekësor, këtë rast çka duhet bërë? Shëndetësia prioritet, prioritet i buxhetimit, prioritet i organizimit dhe prioritet në promovimin e tyre. Pra do të thotë, ju e dini se kemi pas periudhën e pandemisë COVID-19 dhe gjatë periudhës së pandemisë ne komplet staf mjekësor ishin heroi të gjallë, por realisht ata mbetën heroi në letër, me vepra nuk u bë asgjë. Tash, kur pandemia veç është ka fundi, praktikisht ata që mbajtën barë në pandemisë janë lanë në mëshirën e fatit. Andështë është edhe kjo njëna prej arsyeve, apo përshka këtë mungesës o hapjes e konkurseve që të punësohet, ndoshta mjek ka mjaftueshëm, infermier ka mjaftueshëm, po çka po ndodh me konkurset? Dëgjoni, shëndetësia ka nevojë vërtet për një riorganizim të mënyrës, duhet të kthehet përgjegjësia tek personalitetet. Pra ata që menaxhojnë institucionet e saktuara duhet të kenë përgjegjësi materialit të menaxhimit, përgjegjësi të organizimit të punës, përgjegjësi të cilësisë së punës në situatën aktuale, me legjislacionin aktual që kemi, organizatori apo drejtori institucioni shëndetësor është i zhveshur nga përgjegjësitë. Ai është praktikisht e lënë vetëm rolin një polici kush kur vjen punë dhe kur del prej pune. Në këtë rast çka prisnin nga kjo situatë, apo do të rregullohet, a do të rriten pagat dhe si do të jetë situata e shëndetësisë në të ardhmen? Përderisa shëndetësia nuk është prioritet qeverisës, unë mendoj se është iluzore të pritet ndonjë përmirësim pa marrë parasysh kush vije në menazim të venit. Faleminderit shumë edhe njërë për kuan. Faleminderit juve. Arsem, ka që kishim nga kjo intervist me zotrin Shamsedin Resha, nëse nuk keni ndonjë pyetje, unë po e kaloj linjën të kjo në studio. Elin, faleminderit shumë për këtë intervist, nuk e di nëse shumë shkurt kisha një pyetje për deputetin e Aleancës për Marinë e Kosovës. Nesër do të jetë një seancë siç është thirrur nga Kuvendi i Kosovës, mirë po, po do me ditë, a do të merë pjesë Aleanca për armërinë në Kosovë në këtë sansa, po ju? Më falë, nuk kam dëgju, a mund është edhe një me përsërit lutna? Nesër është sansa regull të kuvendit e Kosovës, a do të merë pjesë Aleanca për armërinë në Kosovës në këtë sansa? Atëherë nesër pra qenë ka sansa regull të qeverisë e Kosovës, a do të merë Aleanca për armërinë në Kosovës pjesë në këtë sansa? Nesër është seancë e rëndomtë, nesër kemi pikat nga seancët e kaluara që kanë bërë, po Aleanca do të jetë pjesë në kuvendin e Kosovës. Faleminderit shumë edhe njëherë. Elen, faleminderit shumë për intervistën që realizuat me deputetin e Aleancës për Armërinë e Kosovës, zotin Dreshaj, ndërkohë ne vazhdojmë emisionin frontal me informacionet të tjera dhe flasim për kryeministrin e Republikës e Kosovës, konkretisht me qeverinë e Kosovës, e cilë ka lansuar pra strategjin kundër korupcionit. Në lansimin e kësaj strategjie ka marrë pjesë edhe Albin Kurti, i cili po ashtu e ka kritikuar opozitën. Luftimi i korrupsionit ka qenë njëra nga zotimet e qeverisë Kurti. Pikërisht për këtë fenomen këtë martë u lansua strategjia kundër korrupsion. Pikat e rëndësishme të këtij plani bëri të ditura shefi ekzekutivit Albin Kurti. Ne duam etablim të shoqërisë që tregon zero tolerancë ndaj korrupsionit, zero tolerancë ndaj rushfetit e kontratave në këmbim të parave. Indeksi Transparency International është treguesi i mirë i suksesit të qeverisë në luftimin e korrupsionit. Edhe pas dy vitesh në pushtet, Kurti përgjegjësinë për mos përmbushjen e disa reformave e hedhte opozita. Vonimi i rezultateve që me këto mjete të fuqishme kundër korrupsionit zyrtar mund të numëroheshin edhe sot,
bie në përgjegjësinë e partive opozitore që mbështjellin pengimin e çdo reforme me adresim te kushtetuesia. Kurti pohoi që janë mbushur zotimet që i kanë dhënë. Gjatë qeverisjes dyvjeçore, kemi rezultate të prekshme në luftimin e krimit organizuar dhe kontrabandës, që ka rezultuar me arrestimin e mbi 3200 personave. Që përmes kësaj strategjie synohet luftimi korrupsionit e pohoi dhe Ministri Financave Hekuran Murati. Korrupsioni si i tillë dobson besimin e publikut dhe sundimin e ligjit, pengon rritjen ekonomike dhe privon qytetarët nga shërbimet dhe mundësitë themelore pra për të zhvilluar jetesë të dinitetshme. Sipas Muratit nuk do të mungojnë as ndëshkimet. Përmes kësaj strategjie synojmë të luftojmë korrupsionin nga gjitha anët duke vendosur një strukturë të fuqishme për parandalimin dhe luftimin efektiv të korrupsionit, e cila pra nuk do të le hapësirë për mos ndëshkim. Pra, ministri i qeverisë Albin Kurti po thotë që synojnë ta luftojnë korrupsionin, ndonse ky subjekt politik ka pasur premtim kryesor gjatë fushatës e luftën kundër korrupsionit. E tash kur kanë kaluar më shumë se 2 vjet qeverisje, qeveria Albin Kurti po synon që ta luftojë korrupsionin, pra një duguri shumë negativ dhe prezente madje edhe në raportet ndërkombëtare, edhe për qeverinë Kurti, është thënë se korrupsioni vazhdon të jetë shqetësim, madje ka pasur edhe kritika për mos luftimin e kësaj dukurie negative, cila ka shoqëruar institucionet e Republikës së Kosovës dhe Kosovën që nga pas lufta. Mirë po, lëvizja vetëvendosje kur ka ardhur në pushtet, premtimin kryesor e ka pasur luftën kundër korrupsionit e më pas edhe punësimin. Mirë po, ju mbetet qytetarëve të Republikës së Kosovës të pra të gjykojnë nëse vërtet është luftuar korrupsioni apo edhe nëse vërtet ka pasur punësime, ashtu siç ka pretenduar kjo qeveri e udhëhequr nga Albin Kurti. Ndërkohë, pas këtij komenti, vazhdojmë emisione frontal me informacione të tjera dhe flasim për projektligjen e ri për zgjedhjet, pra një projektligjë për të cilin sot ka folur Instituti Demokratik i Kosovës, ku përmes një konference për shtyp ka ngritur shqetësim për projektligjen e ri të zgjedhjeve, që sipas tyre nuk parashë reformë, për këtë arsye kërkojnë mospërfshirje politike në këtë projektligjë. Projekt ligji i ri për zgjedhjet e përgjithshme cenon integritetin zgjedhor, kështu së paku po vlerëson Instituti Demokratik i Kosovës, të cilët thonë që për këtë edhe ngritën alarm të shoqëritë tjera civile. Seriozisht kërcënojnë integritetin zgjedhor edhe jenë një alarm jo edhe për shoqërinë civile, por edhe për aktere të përfshirë në këtë proces që ne i të bojmë thirrje institucionin, këtë rast deputetëve, liderët partive politike, që të mos procedojnë me këtë format të ligji, pa ju në nështruar një debat edhe një analizë. Kryeziu tha që procesi ka qenë i mbyllur për monitorim nga Komisioni Zgjedhor. Potencialisht ne rrezikojmë të kemi kandidatë që kanë qenë të dënuar, qoftë me dënime tjera si gjoba, apo me kusht, apo edhe me 11 muaj për vepra penale korruptive, edhe të kanë mundësin të përfshihen në lista zgjedhore. Ndërkohë, sipas Eugen Sakollit, rritja votës preferenciale rrit mundësin për manipulim. Për më tepër, bazuar në përvoja tona si KDI dhe si DNV në vëzhgimin e zgjedhjeve dhe edukimin e votuesve, është më së qartë që rritja e votës preferenciale për 10 kandidat nuk mundëson as administrim më të mirë të procesit zgjedhor. Gjatë diskutimit të vlerësimeve të këtij institucioni u diskutua dhe për të drejtën e votës që kanë personat me gjopa apo vepra kundër korrupsionit. Me këtë informacion po japim fond për sot emisionit frontal, gjithmonë duke falendruar që qëndroni me televizionin të shtatë. Informoni përmes emisionit frontal, mirë po edhe përmes edicionit të qendror të lajmeve që është çdo ditë prej orës 19:30. Ndërkohë në kohë reale ju mund të informoni përmes Gazetës Ekspres.